Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdoğan zhvilloi një bisedë telefonike me homologun e tij rus Vladimir Putin. Sipas njoftimit të zyrës së shtypit të udhëheqësit turk, dy liderët shprehën nevojën për më shumë diplomaci për zgjidhjen e konfliktit në veri të Sirisë. Presidenti Erdoğan theksoi se përderisa Turqia vazhdon të mbështesë integritetin territorial të Sirisë, po ashtu kërkon një zgjidhje të drejtë dhe të përhershme në Siri, shkruaj në njoftimin e shpërndarë në platformën X. Gjatë bisedës Erdoğan po ashtu tha se është e rëndësishme të hapen më shumë hapësira për diplomacinë në rajon. Dhe se regjimi sirian duhet të angazhohet në procesin e zgjidhjes politike. Erdoğan është zotuar se Turqia do të mbajë qëndrimin e saj sa i përket luftës kundër Partisë së Punëtorëve të Kurdistanit, që është pallur organizatë terroriste nga Turqia dhe Shtetet e Bashkuara dhe zjatimeve të saj, që po tentojnë të përfitojnë nga zhvillimet e fundit në Siri, u tha në njoftim. Telefonata erdhi në një kohë kur në Siri rebelët po avancojnë akoma më shumë kundër forcave qeveritare.